Pranvera dhe vera janë sezonet më të rëndësishme për autobusot e operatorit privat urban, duke qenë se ka një popullsi më të shtuar nisur dhe nga fluksi më i madh i vizitorëve, të cilët shpesh udhëtojnë nga njëri destinacion i qytetit në tjetrin. Por për qytetarët kjo periudhë është më problematike për shkak se këta autobus privat nuk u përgjigjen kërkesave të tyre, duke i lënë të presin me orë të tëra ose duke i vonuar për shkak të shpejtësisë së ulët të tyre gjatë ecjes në rrugë. Nuk është fundjavë, është një ditë e zakonshme dhe stacionet urbane gjenden të mbushur plotë për plotë, teksa autobusët bërin aty për gati 20 minuta ose për 30 minuta mos më tepër. Ka realisht dy problematike përsa i përket autobusëve shkaktuar nga autobusët privat të qytetit të Vlorës. Kemi 20 minuta që po presim në këtë stacion urbani pranë xhamisë të qytetit dhe më në fund autobusi ka ardhur. Është një autobus, siç e shikoni nga këto pamje, i operatorit privat. Në fakt ndodh edhe e kundërta, ose ata që ndrojnë shumë kohë në këtë stacion ose vinë me vonesë duke shkaktuar edhe shqetësime të gjithë qytetarët që udhëtojnë me këta autobus të linjës operatorit privat. Një tjetër problem që dihet tashmë është se këto mjete qarkullojnë me karburant as pak cilësor dhe shumë të dëmshëm për shëndetin. Këto mjete janë një ndër shkaktarët kryesor të ndotjes së aerit të qytetit të Vlorës. Një tjetër problem që shkaktojnë këta lloj autobusu, siç edhe jeni informuar e pasere në ekranin e televizionit 65 Vlora, është era shumë e keqe që shkakton karburanti që përdorin këta autobus, i cili është jo cilësor dhe tepër dëmtues për shëndetin e gjithëve ne. Autobusët urban privat nuk shërbejnë për asgjë, vetëse irritojnë qytetarët udhëtar duke mos u ardhur as pak në shërbim, ndërsa po i shkaktojnë qytetit ton dëme të pallogaritshme në mjedis.